I dashur Babadimër, quhem Maqedonia. Më fal, Maqedonia e Veriut ndryshova emrin tim para gati një viti dhe ende nuk jam mësuar me këtë. Nga një herë gaboj, kam 28 vjet, nuk jam e martuar dhe kam shumë fëmijë. Nuk i kam numruar që nga viti 2002, por apo më besoni se në shtëpinë të cilën jetoj ka rreth 1 milion e gjysmë, por edhe aq në vendet e botës. E di se kjo do të tingëlloj pak e çuditshme, por shpeshherë për mua thon Maqedoni, ti je çuditshme. Pardon, mahnitse. Babadimër, mendova shumë se çfarë dhuratash të më lësh në mpemën e vitit të ri, në mpemën e art digjitale të lartë, e cila qëndron në mes të dhomës kryesore. Pema e vitit të ri është e vendosur me ngjyrë të art, si reflektimi i luksit në të cilin jetojnë shumica e fëmijëve të mi. Para se të kërkoj diçka prej teje, dua të të tregoj për mua. E di që duart i ke plot pun, prandaj ndoshta nuk e dëgjuar për mua, e as nuk më ke njoftuar edhe pse me kalimin e viteve më kanë promovuar si top model në televizionet botërore. Kam shumë probleme, Babadimër. Nuk e di nëse ti si gjyshi më i mirë dhe gjyshi që i plotson dëshirat e tërbotës mund t'i zgjidhësh. Por ja, unë do të rrëfej edhe disa prej tyre, e më pas ti vendos cilat do t'i trajtosh. Unë deri më tani kam provuar gjithçka. Me vitet e tëra dua të udhëtoj në Perëndim dhe fëmijët janë fort të vendosur të shkojnë atje. Por tashmë 11 vite asesi nuk më lejojnë ta blej biletën. Si vjet e bleva biletën, por aeroplani nuk fluturoi. Edhe pse më premtuan. Të mos bëj mëkat, por mendoj se fajet për gjithçka i ka fëmia ime Elada. Jeton pranë meje për mëkat dushman. Fëmijët e saj vinë dhe luajnë me fëmijët e mi, të cilët çdo verë shkojnë për pushime tek ajo. Nuk e di çka ka, por ajo vazhdimisht më nguc dhe nuk më lën rahat. E di, ndoshta edhe unë jam pak fajtore për sjelljen e keqe që e kemi, por verën e kaluar edhe unë shkova tek ajo, kur u morën vesh se nuk do të shkaktojmë probleme në mes vete. Ajo ende është e zemëruar me mua për stolit në dhomën kryesore, por edhe unë kam faj. Ndonjëherë jap diçka nga balkoni derisa ajo po luan me shoqet nga Evropa. Por çka mund të bëj kur kam temperament të gjallë, por kam shpirt të mirë? Në Evropë dua të përfundoj edukimin tim, sapo i përfundova studimet e magjistraturës dhe doktoraturës. I mora njëkohësisht. E tillë jam unë, pasi ndryshova gjithçka në dhomën e arsimit. Disa thonë se jam shumë e zellshme, për shkak se dal nga dali pastroj edhe dhoma tjera, punën sociale, shëndetësinë, energjetikën, korrupsionin, krimin, por unë nuk i vë vesh komentet. Bëj ashtu siç mendoj unë, madje edhe nëse gaboj. Më duhet të pranoj se problem më të madh kam me fëmijët e mi, shpeshherë grinden dhe nuk mund të merren vesh që të përfundojnë ndonjë lojë deri në fund. Unë si nën, ata nuk mundem t'i shikoj, shpeshherë i mbylli sytë mi, them vetes, do të kaloj stuhia. Ndonjëherë kalon, por shumë shpesh, për të ndihmuar vin fëmijët dhe miqt, por nuk është në rregull që çdo herë dikush tjetër t'i zgjidh problemet e shtëpisë son. Andaj të lutem që në mpemën e vitit të ri të lësh pak mendje dhe durim për fëmijët e mi. Nëse të mbetet diçka pas shoppingut të vitit të ri, lërë edhe ca para. Vetëm ki kujdes që të mos të të shoh dikuj sepse fëmijët dhe miqt nuk e dinë se un kam probleme financiare. Vetëm unë e di këtë. Babadimër, këto janë dëshirat e mia për vitin 2020. Rrofshin fëmijët e mi, qofshin të lumtur, të mençur, të bukur dhe të veshur bukur. E jo siç flasin disa njerëz nga lagja se fëmijët e mi janë të palumtur, të paedukuar dhe në depresion. Mua më jep shëndet që të mund të duroj edhe më ruaj për shkak se një vajzë vetme sa mund ta mbroj veten. Mendoj se fëmijët duan të më marrin gjithçka. Shpresoj se së shpeti do të shoqërohem me natën. Ajo më jep siguri. Të falenderoj Babadimër për durimin. Zoti të ruaj ty dhe drerët e tu, ndërsa mua le të më ruaj Zoti dhe të gjithë shenjtorët, sepse ja së shpeti do t'i mbush 30, ndërsa ende askush nuk troket në derë që ta kërkoj dorën time, për grua apo për dashnore njësoj.